Mirë se erdhe në këtë video të radhës. Sot kemi një set gjagjezash të veçanta. A mendon ti që i ke të tëra aftësi të një detektivi për të gjetur këto gjagjezat të ndërlikuara? E vetë një mënyrë për të kuptuar këtë gjë është vetëm duke i zgjidhur ato. Pra, ju merë një pikë për çdo gjagjez që ti zgjedh. Kështu që letë pillojmë. Kujt i ngelet faji? Anën e kishte zënë gripit dhe ndejti shtrirë për 3 ditë. Një ditë e ëma anës erdhi për vizitë tek ajo. Ajo vuri re që Ana nuk ishte më aty. Ajo menjëherë mori në telefon policin. Dhe të dyshuarit kryesor për këtë ngjarje ishin Kristi, Gena dhe Marku. Ato ishin komshit e Anës dhe u shprehen që kishin gjithë ditën që ishin larguar nga pallati. Kur policia arriti dhe pa makinat e tyre, ato e gjetën menjëherë se kush ishte përgjegjësi dhe kush po gënjente. A mund të dalosh dhe ti? Një ndihmë e vogël. Vini re makinat e tyre. Keni 10 sekonda për ta gjetur. Ishte Kristi, sepse makina e tij ishte parkuar shumë afër murit dhe makinës së Anës që ishte parkuar nga krahu tjetër. Ne e dim gjithashtu se Ana ishte sëmur dhe nuk ishte dal për disa ditë, gjë që do të thotë që as makina e Kristit nuk ishte lëvizur nga aty. Incidenti në bank. Të shtunën në mëngjes, dikush e mori në telefon bankën dhe i thanë që ishte bërë një vjedhje. Dikush kishte marrë të gjitha bijuteritë. Oficeria e policisë ishte përgjegjëse për këtë çështje. Dhe sapo ajo hyri në bankë, kërkoi që të shikonte kamerat e sigurisë. Por ajo vuri re që ato nuk punonin dhe menjëherë kuptoi se këtë duhet ta ketë bërë ndonjë punonjës i bankës. Ajo kishte tre të dyshuar kryesor: rojen e bankës, arkëtarin e bankës, ekonomistin e bankës. Oficeria kërkoi atyre që ta hapnin dollapin e zyrës së tyre. Tek dollapi i zyrës së rojes kishte çelësa për të kasaforta që të lejonte klientët të hynin. Ndërsa tek dollapi i zyrës së arkëtarit kishte një palë doreza që të numëronte lekët. Dhe së fundmi, tek dollapi i zyrës së ekonomistit kishte çelësat e bankës që hapnin çdo gjë. Pasi oficeria e pa të gjitha, ajo menjëherë e kuptoi. Po ti, a mund ta gjesh? Ishte ekonomisti, sepse ai kishte çelësat kryesor të gjithë bankës. Kush e rëmbeu princin? Ishte një ditë shiu të dielën në mëngjes, dhe Jenny ishte shëmbëtoria e princit. Hyri tek dhoma e tij e gjumit për ta pastruar atë. Menjëherë ajo kuptoi që princi ishte zhdukur. Tek dhoma e tij ndodheshin prova që diçka e keqe kishte ndodhur. Të gjitha gjërat ishin përmbys. Nga frika ajo mori në telefon policinë. Kur oficerët e policisë arritën, ato morën në pyetje të gjithë personat që banonin tek ajo shtëpi. Shëmbëtori tha që ai po pastronte makinën atë mëngjes, sepse princi do ikte në supermarket. Jenny tha që unë nuk di asgjë, sepse sapo u futa tek dhoma e tij, isha e shokuar dhe mora në telefon policinë. Kopshtari tha që ai nuk ja kishte iden fare që mungonte princi, sepse ishte i zënë me ujitjen e luleve atë mëngjes. Pra, a jeti një detektiv i zoti për ta gjetur këtë enigmë që po stërmundon oficerët e policisë? Ishte kopshtari, sepse atë mëngjes po binte shi dhe nuk mund të ujisësh diçka kur bie shi. Puseta që flet. Në një lokal, Tani u zu me laf me vëllain e tij dhe u largua për në shtëpi. Ai nuk kishte makinë, kështu që i ra shkurt për tek rrugica e lagjes. Pa pritmas, ai ra në një puset. Ai nuk mund të dilte nga aty, sepse ishte e thellë. Prandaj apo bërtiste për ndihmë, por askush nuk mund ta dëgjonte. Ndërkohë, një copë pica ra nga lart. Ai u habit dhe dëgjoi një zë që thoshte: "Sa herë që ti thua pica, atëherë një pica do bjerë nga lartë." Mbas 2 minutash, Tani doli nga puseta. Si doli ai?
A i tha ai shumë her pizza, sa që puseta mbush plot me pizza dhe a i arriti të dalë. Qelsat e humbur. Jeku, një biznesmen, po kërkon qelsat e lokalit të ti. A i kishte lënë në banak, por tani ato nuk janë më aty. A i po vështronte nga klientët e ti, por në pamje të parë, të gjithë klientët duken sikur nuk kanë marrë diçka. A i po has vështirësi për të gjetur se kush mund të jetë përgjegjësi. A mund të gjesh ti? Është vajza me veshin gjykri. Ajo shihet duke mbajtur çelsa në duart e saj. Sfidë për Lenin. Leni ka shpikur një sistem kompjuterik të avancuar që mund të kontrollojë çdo gjë nga telefoni. Një nat, një haker kishte vjedhur dhe hyrë në telefonin e tij dhe po bënte gjëra të çuditshme në shtëpinë e Lenit. Në mes të natës, televizori u ndez dhe Leni u zgjuaj i trembur. Kur doli nga dhoma e tij në korridor, ishin 3 dyer, por vetëm njëra nga këto mund ta çojë atë në dalje. Por këto 3 dyer ishin të komanduar nga telefoni i tij i humbur, që hakeri kishte manipuluar. Tek dera e parë temperaturat ishin shumë të ulta. Tek dera e dytë temperatura ishte aq e lartë saqë gjërat filluan të shkriheshin. Tek dera e tretë kishte robot që mund të shkatrojnë dëm të theksuar tek njerëzit. Kush është rruga më e mirë për Lenin? Dera e parë është më e sigurt, sepse trupi njeriut mund të duroj temperatura të ulta për disa minuta. Shisha e Coca-Colës. Marku po ecte rrugës kur ndjeu diçka nga mbrapa, ai u rrëmbye dhe u dërgua në laboratorin e kimistit të çmendur. Shkencëtari i çmendur i dha dy shishe me Coca-Cola. Njëra nga shishet ishte Coca-Cola e vërtet, ndërsa tjetra ishte mbushur me helm. Kë nga këto të dyja duhet të zgjedh Marku që të mbijetojë nga shkencëtari i çmendur? Shishën e dytë, sepse nëse e vure e re, kapaku i shishës parë ishte i hequr dhe mbyllur me dorë nga shkencëtari. Incidenti me avokadon. Marku ishte një pronar hoteli. Të dielën e kaluar, ai mori në telefon policin për të raportuar ngjarjen që kishte ndodhur në hotel. Shefi i kuzhinës u përposh të helmonte Markun. Sipas Markut, shefi i kuzhinës i kishte dhënë atij një avokado të freskët që ai ta hante. Por, pasi ai filloi të hante avokadon, atij rat fikët. Kur policia arriti për të investiguar, shefi i kuzhinës mohoi gjithçka. Policat gjetën avokadon në dysheme dhe e dinin se pronari po gënjente. Nga i kuptuan policat këtë gjë. Avokado ishte ngrën me gjithë lëkurë, prandaj pronarit i kishte rënë fikën nga helmimi. Skulpturat e humbura. Mbas një ekspozite, arti pronari i ekspozitës vuri re që skulptura e tij ishte e vjedhur. Duhet theksuar që këto skulptura janë shumë të rënda. Një dëshmitar vuri re një furgon të kuq që u largua nga vendngjarja. Policia vuri pos bllokë për të ndaluar hajdutët. Ata vonë re që ishin tre furgona të kuq që ikën në tre drejtime të ndryshme. Por kë duhet të ndjek policia? Vëzhgoni me kujdes rrotat e makinave. Keni 10 sekonda për ta gjetur. Është fugoni i dytë, sigurisht, se nëse e vu tre, gomat e makinës së dytë janë të ngjeshur nga skulptura të rënda që kanë brenda. Cili ushqim duhet të shmanget? Një familje e pasur ka punësuar një shef të ri, por diçka e keqe kishte ndodhur. Një person që kishte inat të jatin e vet, kishte paguar guzhenierin që të helmonte babain e tij. Janë 4 persona të familjes dhe guzhenieri ka bërë pjatat identike që të mos dallohen. I vetmi ndryshim ishte në shijen e tyre që ishte sipas porosisë.
Alisa, vajza e madhe, nuk ka mish. Johnny, babai, adhuron fast foodet. Marku, vëllai, i pëlqen të haj akullore në dark. Jenny, e ëma, i pëlqen të haj perime dhe zarzavate. Kën nga këto ushime duhet Johnny të shmangë që të mos helmohet? Sigurisht, është pjata me patate, sepse ati i pëlqenin fast foodet, ndërsa gjellrat e tjera mund t'i haj. Incidenti në lokal. Gjeku një pronar lokali ishte duke shkuar në bank për të depozituar xhiron e javës. Një vajzë që ndaloi në rrugë, ja mori lekët dhe u largua. Kur policia arriti në vendngjarje, Gjeku i tha që vajza që i mori lekët e kishte gërvishur atë me unazën që ajo mbante në dorë. Gjithashtu, Gjeku i tha policisë se nuk arriti t'ia shihte fytyrën e saj, sepse ajo kishte veshur rroba të kuqe, një maskë po ashtu dhe doreza. Policia nuk i besoi asgjë Gjekut dhe e mori atë në komisariat për pyetje më të detajuara. Përse kështu? Si është e mundur që e dyshuara mund të gërvishte Gjekun me unaz, kur ajo kishte veshur dorashka sipas Gjekut? Lule shtrydhet e çuditshme. Gjeku ishte i mbyllur në qeli dhe në tavolin ndodheshin tre lule shtrydhe. Çdo lule shtrydhe që ndodhet aty mund t'i japi Gjekut superfuqi të ndryshme. Por ai mund të hajë vetëm një. Lule shtrydhja e parë mund ta bëjë atë të padukshëm. Lule shtrydhja e dytë mund ta ndihmonte atë t'u shëronte dhe t'i jepte fuqinë e shërimit. Lule shtrydhja e tretë mund ta bëjë Gjekun shumë të shpejtë. Cilën nga këto lule shtrydhe duhet të marrë Gjeku që të shpëtojë? Sigurisht që lulleshtrydhen e dytë, sepse ai mund të thyej murin me grushtet derisa dal. Tani ka ardhur momenti të shikojmë rezultatet tuaja. Nëse keni marrë nga 1 deri në 4 pikë, atëherë ti je një detektive policar. Ti ke një potencial të mirë për të bërë javë në të ardhmen. Për detektivet me 5 deri në 8 pikë, ti je një detektiv mjekoligjor që mund të zbulosh çdo gjë që të kërkohet në fushën tënde. Nëse ti ke grumbulluar nga 8 deri në 12 pikë, atëherë urime, sepse ti je një detektiv i krimit kompjuterik, që mund të zgjidhësh çdo pengesë për sa i përket kompjuterave. Prandaj në të ardhmen ti do jesh kandidat për gjagjeza më të vështira në videot e radhës. Pra miqtë mi, shkruani poshtë komentet se cili detektiv je ti. Ndajini me shokët tuaj këtë video që të shohësh çfarë detektivi do jenë ato. Nëse e pëlqyet këtë video, atëherë bëj një like dhe subscribe.